Përshëndetje popullit simbolit të Belenës. Përshëndetje kryeministit tonë i shquar, i gjithë Shqipërisë dhe miku i të Belenës Edi Rama. Përshëndetje deputetja jonë nderuar. Vojdo. Përshëndetje kolosi jonë, giganti të tërmet peqi. Përshëndetje gjithë të vëtuar dhe ju e qovë të. I do të tregoj një sekretin tim personal, që nga më digjojnë e muarëve se po nëse dolin zvinë këtu se do gjithë Shqipria jo të mneve. Një sekret do të dhejmë poblit tim dhe këtiri këtire udhejshave përshëndetje i deputet të Harolla të kam mikë. Në 83 operuar në Spitalin Ushtarak në Tiranë. Ngrihemi operuar dhe shkova në Gjirokastër në festival me gjysmë trupi. Këndova atje, këndova dhe para komandantit të asaj kohe. Sot ngrihem në Gjirokastër i operuar për sa probleme kështu skarësi dhe vi nga spital dhe pra spital kam marrë për komandant këtu. Tani po ju themë, pavarësisht se bëjmë një këngë sa do të kemë mursi, po do themi dy gjëra të bukura, sepse këta djemë nuk e dinë dhe do të bëjmë një herë tjetër më të bukur. Mirë se erdhe Edi Rama. Po më dëgjoni. Mirë se erdhe Edi Rama. Ku nuk të ka shkuar fama, në Amerikë tek Obama, ti e burqë, çdo reklama, sot të kalanë me bedhena, të thotë, mirë se erdhe te Pelena. Po të pyesh popullsinë, thonë të gjithë duam Edvin, ja e bën ti Shqipërinë, ja tëra në gënin. Je i matë, je burë shteti, të një globi gjithë mileti, më kra, gramozi tërmeti, ndryshojnë si me të ordeti. Ti e ke më njën të artë, lumë ne që të kemi fakë, shkëmënjë e bëqës dhe lartë, do t'i bëqës autostratë. Në datën 3 qershorë, do t'i marrë frenat të dorë. Kryeministri madhor, Rof Samari Tomor, sot të kalem e bedena, thot Rof, gjithë të belena! Kuzë e gjimë do se tjera, ku shika fjallë të prera, ku nda helhone të thela, ku lanë se të dhe loska shtjela. Në karvanë bedena, ku shkëllikjen pushka dhe pena, kënga në gjatë e në vena. E kur i të ndjen të levena. Të kondaku, ku kapton të latë shajaku, ku janë trimat të qdo praku. E kur i të shtate zambaku. Si velo hedhur balkonit, ku janë burrat e zakonit. E ku sofra e bajronit. Ure, e lukët e
kushilindi pasha alin kushin sheku jeb kushtrim kushe para për shlirin kushtu vite ando vita kushilindi pasha alin kushe para jeb kushtrim kushe para për shlirin hoppa nato Na gardure di rama në sofron e shtronë. Mirë se vini, mirë se vini në sofron e shtronë. Na gardure di rama në sofron e shtronë. Na gardure di rama në sofron e shtronë. Timi, kjo është e vërteta, kjo është e provimi. Në yli krahinës del Hënave të shkele syna Të gjitha lule të stinës Kuro në bimve të të rilo Kalaja ndin qyteti, ja kartolin, ja pikture, krye kapitën të rëmbeti. Ja kalaja ndin qyteti, ja kartolin, ja pikture, krye kapitën të rëmbeti, krye kapitën të rëmbeti.